Rusia mund të pushoj Ukrajinën brenda disa ditësh ose javësh, por mund të zgjedhë edhe një rrugë diplomatike, ka deklaruar këshilltari i sigurisë kombëtare të shtëpisë së bardhë, Jake Sullivan. Gjatë ditëve në vazhdim, Rusia mund të ndërmarrë veprime ushtarake kundër Ukrajinës ose pas disa javësh, por Rusia mund të ndjekë edhe rrugë diplomatike, i tha zoti Sullivan gjatë një programi televiziv në Fox News. Komendet e zotit Sullivan vin pasi dy zyrtar amerikan thanë se Rusia ka grumbulluar të paktën 70% të forcave të saj ushtarake që do duheshin në rast se presidenti rus Vladimir Putin do të urdhëronte një pushtim të plotë të Ukrainës. Zyrtarët që folën në kushte anonimiteti paraqitën një sër treguesi që sugjerojnë se zoti Putin po synon fillimin e një pushtimi në javët e ardhshme. Presidenti francez Emmanuel Macron u takua të hënën në Moskë me presidentin Putin në përpjekje për parandaluar rrezikun e një pushtimi të Ukrainës. Ai tha homologut të tij rus se Europës dhe Azis i duhet një përgjigje e dobishme për të dhënë fund gërçit në Ukrainë. Një përgjigje e dobishme do thotë një përgjigje që na mundson të shmangim luftën dhe të ngrem struktura besimi dhe stabiliteti, tha zoti Macron gjatë takimit në Kremlin për krizën në Ukrainë. Nga në vetë, presidenti rus në nënvizoi që po qëse Ukraina antarsohet në NATO, europianët do të përfshihen në një përplasje ushtarake me Rusin, përplasje që sipas tij nuk do të ketë fitimtar. Gjithsesi, Vladimir Putin shprehu angazhimin se Rusia do të bëjë çdo që mundur me qëllim që të arrijë kompromise në dobi të gjitha palëve. Në anën tjetër të Atlantikut, presidenti amerikan Joe Biden tha të hënën se nuk do të ketë më Nord Stream 2, një gasjellës i rëndësishëm rus që do lidhë Rusinë me Europën, nëse Rusia pushton më tej Ukrainën me tanke ose trupa. Nëse Rusia pushton, pra nëse tanket dhe trupat ruse do të kalonin përsëri kufirin e Ukrainës, atëherë nuk do të ketë më Nord Stream 2, tha zoti Biden, ne do të japim fund këtij projekti. Biden i bëri këto komente gjatë një konference të përbashkët shtypi me kancelarin gjerman Olaf Scholz në shtëpinë e Bardhë, më njëherë pasi dy udhëheqësit u takuan për bizedime rreth krizës në kufirin Ukrainë-Rusi. Gjermania, e cila përdor gazin natyror rus për të mbuluar gjysmën e nevojave të saj, ka shtyrë miratimin e projektit të gazsjellësit Nord Stream 2 të paktën deri në gjysmën e dytë të vitit 2022, por ka refuzuar të anulojë projektin pothuajse të përfunduar. Shtëpia e Bardhë ka shprehur alarmin mbi perspektivën e një konflikti ushtarak në Ukrainë. Zoti Biden po përpiqet të forcojë mbështetjen midis aliatëve europian për sanksionet forta ndaj Rusisë, nëse ajo merr masa për një pushtim të mëtejshëm të Ukrainës. Grumbullimi i mbi 100.000 trupave ruse pranë Ukrainës ka nxitur qetësimet mes udhëzve perëndimor për një ofensivë të mundshme. Rusia ka mohuar se ka plane për sulmuar fqinjen e saj, po kërkon që Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e saj të mos pranojnë kur që Ukraina dhe vendet e tjera ish sovjetike të antarsojnë në NATO, si dhe forcat e NATO-s të tërhiqen nga Europa Lindore. Washingtoni dhe NATO i kanë hedhur poshtë këto kërkesa.